Sot do të flasim për një temë paksa të veçantë. Paknajësia, e kemi aty në monitor, paknajësia është është diçka që të gjithëve na prek në një mënyrë ose një tjetër dhe do ta filloja me një pyetje, nuk do ta filloj me pyetjen a keni qenë ndonjëherë të pakënaqur, sepse kjo pyetje ka përgjigjen brenda saj. Nuk besoj që ka dikush që mund thotë që nuk kam qenë asnjëherë i pakënaqur, por me një pyetje tjetër, a ju kujtohet hera e fundit kur keni qenë i pakënaqur me një person të afërt në familje apo në kishë? Dhe si keni vepruar? Si e kapërcyet? Sepse në një farë mënyrë do ta kapërcejmë këtë moment apo këtë situatë, duam apo nuk duam ne, nuk do të rinë gjithmonë në atë gjendje, por si vepruam në atë momente? Dhe sot do të mësojmë se si duhet veprojmë nga ana biblike, çfarë na thot Zoti, si na mëson Zoti nga fjala e tij, se si ti kapërcejmë këto momente. Pakënaqësia pra është diçka që do të na prekë të gjithëve. Jetojmë në një botë të rënd dhe është e pamundur që të kemi një imunitet ndaj saj. Nuk ekziston imuniteti ndaj pakënaqësisë, sepse mëkati është pjesë e mëkatit dhe ne natyra jonë është mëkatare. Shkrimi na mësonte, përvoja e jetës na tregon këtë gjë. Dhe ne do të mësojmë se çfarë duhet bëjmë kur të vi pakënaqësia herën tjetër. Por me një fjalë, çfarë është pakënaqësia, mund të themi? Dhe gjitha këto përkufizim që e përmbledh shumë mirë, është një dëshirë, pra një ndjenjë për diçka më të mirë se sa gjendja ku ndodhemi tani. Gjithmonë kemi dëshirë që të jetë më mirë. Jemi të pakënaqur sepse diçka nuk shkon ashtu siç duam ne. Nuk na pëlqen dhe kemi dëshirë që kjo gjendje të përmirësohet, të jetë më mirë se kjo gjendje. Është një përmbledhje pra se çfarë është pakënaqësia. Dhe duke studiuar këtë temë, gjeta këtë histori ose këtë ilustrim, le të themi, që tregon shumë bukur, përmbledh tregon shumë bukur se si veprojmë ne, domethënë kur vjen pakënaqësia. Një lypës po bisedonte me shokët e tij anas rrugës dhe lypsat, siç e dimë, ata kërkojnë gjithmonë dhe zakonisht kërkojnë para. Dhe ky thot, ky lypsi thot, sikur të kisha 100 dollar tani, un kurrë më nuk do ta ankohesha. Po i thoshte shokëve, pra dëshironte të kishte 100 dollar. Dhe rastësisht aty po kalonte një njeri i pasur, një businessman, dhe e dëgjonte bisedë, i thot, më fal, thot, mos dëgjova duke thënë që po të kishe 100 dollar ti kur nuk do ta ankoshe? Po zotri, thotë, ke dëgjuar mirë. Ai nxjerr kuletën e tij, nxjerr 100 dollar dhe ja zgjat dhe i thot, jam shumë i lumtur që kam mundësi të kontriboj sadopak për lumturinë në botë. Ja jep 100 dollarin dhe largohet. Edhe lypse e merr 100 dollarin dhe sapo largohet ky biznesmen, ai i kthehet shokut dhe i thot, ah, sikur ti kishe kërkuar për 200 dollar. Sepse nuk mendonte që dikush do t'i jepte 100 dollar, por ja dha dhe ky tha nuk do ta ankohem dhe nuk kaloi minutit dhe përsëri u ankua. Edhe shpesh herë kështu ndodh me ne kur vjen pakënaqësia. Ne themi, ah, sikur kjo situatë largohet në këtë formë, ah, sikur të kem kaq shumë para, ah, sikur të kem mundësi të bleja atë shtëpi apo të bleja atë makinë apo të bleja celular apo atë pajisje tjetër apo diçka dhe në momentin kur e marrim atë gjë, as sikur të kisha bler atë tjetrën, sepse del një celular tjetër më i bukur, del diçka, një makinë tjetër më e bukur, sikur të kisha atë tjetrën. Nuk na kënaq, pra ne mendojmë ti zgjidhim pra këto çështje pakënaqësisë, ti zgjidhim me gjëra nga ana e jashtme, me gjëra materiale nga bota që bota i ofron. Në pamje të parë, këto gjëra vijnë me një reklam shumë të bukur, i kemi parë apo jo çdo shtëpi që shitet apo makinë apo çfarë do të gjëja. Shikojmë shpesh reklamat që thonë kjo gjë do të zgjidh problemet tuaja, por në momentin që e kemi këtë gjë, nuk kënaqemi, duam atë tjetrën. Po. Kështu është pra me pakënaqësinë, ne mendojmë ta zgjidhim në këtë formë, duke pasur diçka dhe më njëherë sapo e kemi atë gjë, themi të kishim atë tjetrën. Dhe çdo njeri prej nesh lufton me pakënaqësinë. Pra e thamë edhe një herë, pakënaqësia do të jetë gjithmonë me ne. Është e pamundur që ti shmangemi asaj. Nuk mund ta heqim qafe në këtë jetë pakënaqësinë. Do të na duhet të përballemi me të. Do të na duhet pra që të konfrontohemi. Dhe sot ne do të flasim
jo për mënyra se si ta shmangim pakënaqësinë, sepse nuk mund ta shmangim këtë gjë, por do të merremi nga ana praktike se si ta trajtojmë kur pakënaqësia vjen. Mbi të gjitha ne duhet marrim zemër duke ditur që Zoti na jep hir. Na jep hir, punon në ne përmes këtyre situatave kur vjen pakënaqësia. Dhe ai mund ta përdorë atë për lavdinë e tij, të mësojmë se si ne të përgjigjemi në një mënyrë që të nderojmë Perëndin, në një mënyrë pra që pakënaqësia të kthehet në të mirën tonë, jo në një diçka që është në të keqen tonë. Do të shikojmë pakënaqësia si si një mëkat ose si një pjesë e mëkatit tonë, sjell dhe fryte, frytin do të shikojmë një frytin e hidhur të pakënaqësisë, çfarë frytësh sjell në jetën tonë pakënaqësia. Dhe më pas do të shikojmë se si ta trajtojmë atë. Do të përmendim pra si ta trajtojmë duke parë katër udhëzime apo katër parime të përgjithshme që mund t'i përdorim në çdo situatë kur vjen pakënaqësia, që të përgjigjemi në mënyrë që nderon Perëndin. Por përpara se të arrijmë atje tek katër udhëzimet, do të shikojmë frytin e hidhur të pakënaqësisë. E thamë edhe një herë, në këtë botë të rënë që ne jetojmë është e pashmangur, e pamundur pra që ta shmangim. Ta mënjanojmë pakënaqësinë, kjo botë është e thyer nga mëkati, është e rënë dhe tek letra Romakëve që ne po mësojmë, Pali shkruan që krijesa rënkon bashkë me ne krijuesit, pret pra shpëtimtarin dhe jetët tona e dëshmojnë fare mirë këtë botë të rënë, sëmundjet që na rrethojnë rreth rrotull, luftrat që janë brenda nesh, luftrat jashtë nesh, gjithçka pra tregon që është e pamundur që ta shmangim pakënaqësinë, por se si të veprojmë pra. Ne jemi dhe njerëz mëkatar dhe shpesh herë ne e vendosim besimin ton tek rrethanat apo tek njerëz të tjerë rrotull nesh që na zhgënjejnë dhe nuk drejtohemi që në momentin e parë tek Zoti aty ku duhet drejtohemi dhe krijojnë probleme të tjera nga kjo. Por le të shikojmë pra disa fryte të pakënaqësisë. Frytet e cilat dëmtojnë dëshminë tonë, dëmtojnë dëshminë e kishës. E para është që pakënaqësia mund të na çojë neve në ankime dhe në thashë theme. E ka këtë pjesë pakënaqësia. Kur jemi të pakënaqur, ne më njëherë do të ankohemi, na mungon kjo gjë, na mungon ajo gjë, apo mund të bëjmë të thashë theme. Por Pali, tek letra drejtuar Filipianëve, tek kapitulli 2, vargjet 14 dhe 15 na jep këtë paralajmërim. Bëni çdo gjë pa u ankuar, thot Pali, dhe pa kundërshtime, që të jeni të paqërtueshëm dhe të pastër, bijë të Perëndis, pa të meta në mes të një brezi të padrejtë dhe të çoroditur, në mes të të cilit ju ndriçoni si pishtar në botë, duke e mbajtur lart fjalën e jetës. Një gjë që do ta bëjë dëshminë tonë bindse për botën, rrotull nesh është kjo. Ne, si thot Pali këtu, nuk duhet ankohemi. Nuk duhet kundërshtojmë. Bëni çdo gjë, thot ai, pa u ankuar dhe pa kundërshtime. Të njëjtën gjë, pak a shumë, thot dhe Jakobi, tek letra e tij, tek kapitulli 5, vargu 9. Jakobi thot kështu: mos u ankoni nga njëri tjetri vëllezër, që të mos dënoheni. Ja, gjykatësi është tek dera. Kur ne lejojmë pakënaqësinë që të na çojë në ankime apo në kundërshtime apo dhe në thashë theme, ne patjetër që do të dëmtojmë reputacionin tonë si të krishterë dhe do të dëmtojmë dhe dëshminë e kishës. Prandaj, të mos ankohemi dhe të mos kundërshtojmë. Gjithashtu, ky është një fryt i pakënaqësisë. Pakënaqësia mund të na çojë në mosmarrveshje, në grindje. Kur ne nuk jemi të lumtur me diçka, ne do të tundohemi që të flasim rreth asaj gjëje. Ne do të kritikojmë, do mbledhim mbështetës, pra përpiqemi që të mbledhim njerëz të cilët përpiqemi t'i bëjmë që t'i shikojnë gjërat ashtu siç ne duam dhe përpiqemi që t'u tregojmë këtyre njerëzve se si duhet të jenë gjërat sipas mënyrës sonë. Sjellje të tilla shpesh herë shkaktojnë ndarje dhe përçarje brenda kishës. Edhe pse qëllimi ynë mund të ketë qenë mirë, pra, që ne donim ta zgjidhim këtë problem, këtë çështje në mënyrën tonë,
dhe i bëjmë njerëzit të shikojnë gjërat siç duam ne. Pra kemi një qëllim të mirë në thojza. Por shpeshherë një qëndrim i tillë shkakton përçarje, shkakton ndarje dhe tek Galatasit 5, 19-21, Pali jep një listë të veprave të mishit. Nëse mund të shikoni tek Galatasit janë Pali përmbledh veprat e mishit pra. Dhe në mes të këtyre veprave të mishit kemi pra ndodhen edhe grindjet, ndodhet armiqësia në mes pra me armiqsinë, së bashku me armiqsinë, me idhujtarinë, me magjinë, me anët e ndryshme të zemrimit, xhelozia, mëria pra janë në mesin atyre ndodhet pra dhe grindja, përçarja. Dhe pakënaqësia mund na çojë në këtë pra. Mund prodhojë këtë frut në ne. Përçarjen, ndarjen. Gjithashtu pakënaqësia, një frut tjetër pakënaqësisë është që pakënaqësia na largon vëmendjen. Na shpërqendron nga gjërat më të rëndësishme. Na kthen vëmendjen në gjërat e tjera. Nuk fokusohemi në ato gjëra që janë më të rëndësishme dhe jo vetëm kaq, jo vetëm ne, por bëjmë që ato të tjerat të kthehen në gjërat më të patrëndësishme. Por te Kolosianët 4:5, apostulli Paul përsëri na bën thirrje që ne duhet ta shfrytëzojmë kohën dhe jo të merrem me këto gjëra. Kur pasionet, energjitë tona fokusohen pra tek pakënaqësia, janë përqendruar në ato gjëra pra që na shkaktojnë probleme, na trishtojnë, na brengosin, bëhet dhe më vështirë. Dëshmia jonë është dhe më vështirë, pra bëhet dhe më vështirë që ne të përhapim mbretërinë e Perëndisë, që ne të vazhdojmë të predikojmë Ungjillin. Pakënaqësia harxhon kohën dhe energjitë dhe vëmendjen tonë dhe të tjerëve rrotullnesh. Than energjitë, pakënaqësia na bën të tharë, na than, na lodh, na raskapit. Kështu ndihemi kur merremi shumë me pakënaqësinë, kur fokusohemi shumë në zgjidhjen e problemit sipas mënyrës sonë. Do të shkaktojmë më shumë probleme dhe jo vetëm për ne kjo bëhet e lodhshme, por edhe për të tjerët rrotull, sepse ne tentojmë që ta përhapim këtë gjë tek të tjerët kur e trajtojmë në mënyrën tonë. Pra, ka edhe shumë fryte të tjera, mund të themi që çfarë sjell pakënaqësia, po pak a shumë kjo është një përmbledhje, pra mund të na çojë në ankime, në thashëtheme, në grindje, në mosmarrveshje, na largon vëmendjen nga gjërat e rëndësishme. Ky është fryti i pakënaqësisë. Por si ta trajtojmë atë? Si të merrimi me atë nga ana biblike? Si na mëson Zoti? Si ne duhet të përgjigjemi kur pakënaqësia vjen në jetën tonë? Do të shikojmë pra katër mënyra ose katër parime të përgjithshme, mund t'i quajmë si të duam, se si ta trajtojmë pakënaqësinë. Duke ditur pra që prodhon të fryt të hidhur në kishë, ne nuk duhet ta lëmë pa e trajtuar. Duhet merrim atë. Nuk duhet bëjmë sikur nuk ka të bëjë me ne. Nuk duhet ta anashkalojmë. Është e pamundur ta anashkalojmë. Edhe sikur të duam ne, ajo do të na gjej. Do të vitë tek ne vetë. Por ne duhet të jemi të përgatitur që të përgjigjemi në mënyrë biblike, në mënyrë që të nderojmë Zotin, të forcojmë trupin e kishës. Dhe edhe në mes të pakënaqësisë, Perëndia mund ta përdor pra siç e tham pak më parë për lavdinë e tij dhe për të ndërtuar të tjerët. Dhe ne mund t'tregojmë pra që duke e përdor, duke e trajtuar pakënaqësinë ashtu siç duhet, ne mund të tregojmë që uniteti ynë si një kish nuk vjen nga një marrëveshje e përsosur, apo nuk vjen nga që ne jemi njerëz që pajtohemi, duhet pajtojmë situatën, por që vjen nga shpresa e përbashkët që ne kemi tek Perëndia dhe në kënaqësinë që gjejmë në Krishtin. Pra si ta bëjmë këtë gjë? Ashtu si me çdo fushë tjetër të jetës së krishterë, nuk është se ne duhet mbajmë mend një listë të gjërave që bëjmë kështu apo veprojmë ashtu, por ne duhet fokusohemi tek mesazhi i Ungjillit, tek lajmi i mirë, dhe përmes mesazhit të Ungjillit të mësojmë se si të përgjigjemi pakënaqësisë. Sepse Ungjilli, lajmi i mirë transformon jetën tonë dhe bën që ne të shikojmë gjërat nga perspektiva e Perëndisë dhe jo nga perspektiva jonë. E para, gjë e parë që ne duhet bëjmë kur vjen pakënaqësia: lutu për mëshirën e Zotit. Shkrimi na bën thirrje që gjithmonë të lutemi për çdo situatë. Lutu pa pushim, thuhet në shkrimin e shenjtë. Ne nuk kemi në gjendje t'i bëjmë gjërat me forcat tona. Kemi nevojë për Perëndinë, kemi nevojë për forcën e tij. Prandaj është shumë e rëndësishme kur të vi pakënaqësia, ne duhet të lutemi, t'i kërkojmë Perëndisë. Psalmisti tek Psalmi 121
një bën këtë pytje. A i thot që, unë i ngres syt nga malet, nga do të më vinë ndima. Dhe po aty, a e përgjigjen, ndima më vjen nga Zoti që ka bërë qejt dhe tokën. Ndima vjen nga Perëndia. Kur vjen paknajsia, ne duhet i lutim i Zotit. Duhet i drejtohemi ati për ndim. Kur jemi të paknaqur, letë fillojmë duke u lutur. Letë fillojmë duke kërkuar mëshirë Perëndis. Duke thirrur Zotit për mëshirë. Është marrëzi të mendojmë që ne jemi aq të fort, apo jemi aq të pjekur, jemi aq të zgjuar, sa ta trajtojmë paknajsinë vetëm me anë të fuqisë tonë. Na duhet fuqia e Perëndis. Leti lutemi Perëndis pra, kur vjen paknajsia. Kur një gjë e vështirë ndodhë në jetën e dikujt, në kishë, dhe ose në ndodhë neve, dhe kur ne pyesim atjetin ose të tjerët, na pyesin ne, a është gjithë shka mirë? Përgjigja jo në parë si është, si më nëmë. Ne themi, faleminderit, por jam mirë. Edhe themi e të vërtet që jam mirë. Vërtet, jemi mirë? A është kjo e vërtet? Jemi mirë sepse ne jemi mbështetur tek Perëndia për ta zgjidhur situatën, apo jemi vërtet mirë sepse ne mbështetemi tek vetja jonë për ta zgjidhur situatën? Jemi mirë se mendojmë që ne mund t'ja dalim, mund t'a përballojmë gjithçka vetë, apo jemi mirë sepse kemi besuar gjithçka tek Perëndia? Pra, kur vjen paknajsia, kur vjen një moment që jemi, nuk jemi të kënaqur me diçka, me një person, apo me një situatë, leti lutemi Perëndis, leti kërkojmë Perëndis. Në ato momente, ne po hymë në një betejë që nuk mund ta fitojmë me forcat tona. Është një betejë e vështirë, një betejë frymërore, betejë shpirtërore. Leti lutemi që Zotit na jap mençuri, na jap prehtësi, na jap guxim. Leti lutemi Perëndis për gjithçka që kemi nevojë. Dhe leti lutemi Zotit që ato gjëra që ne mendojmë pra që i kemi prejtësinë apo guximin të jenë të mbështetur tek Perëndia, tek fjala e Tij. Dhe ne si kish do ta nderojmë më shumë Perëndin kur ne i kërkojmë atij ndihmë, mbështetemi tek ai dhe kërkojmë prej Tij që të na drejtojë në atë situatë. Kjo është pra gjëja e parë apo mënyra e parë se si ta trajtojmë paknajsinë kur vjen paknajsia. Leti lutemi Perëndis. Gjithçka fillon me Perëndin. E dyta, mënyra e dytë, i lutemi Zotit, por jo nuk qëndrojmë vetëm aty, nuk do të thotë që ne tashmë u lutëm, bëm punën tonë, presim çfarë bëj Perëndia. Ne duhet të shqyrtojmë veten tonë, të shqyrtojmë dëshirat tona. Ne kemi nevojë që me kujdes të shqyrtojmë çfarë ka në zemrën tonë, në mendjen tonë. Dhe të përpiqemi të kuptojmë këto dëshira, të kuptojmë rrënjën e paknajsisë. Sepse paknajsia, rrënja saj fillon brenda mendjes, brenda zemrës së njeriut, aty ku është qendra jonë. A ka ndonjë mëkat që ne duhet t'ia rrëfejmë Zotit? Duhet ta shqyrtojmë veten tonë. A ka diçka që duhet ta themi? Ka diçka që duhet ta konfrontojmë? A ka dëshira në ne, pra që ne duhet të gjejmë kënaqësinë te Krishti, por dëshirat tona në fakt po gjejnë kënaqësinë në një gjë tjetër? Në një gjithë botës, në një gjithë gabuar, ne përpiqemi pra të gjejmë kënaqësinë në një vend të gabuar. A ekziston kjo gjë brenda nesh? Duhet ta shqyrtojmë veten tonë. Gjithmonë ne si njerëz, pra e tham, përpiqemi që të gjejmë atë kënaqësinë në gjërat e kësaj bote. Dhe një thënie tjetër interesante për kënaqësinë është, dikush tha këtë gjë, që ne njerëzit blejmë gjërat që nuk na duhet, me parat që nuk i kemi, por të bërë përshtypje njerëzve që nuk i duam. Shpeshherë na ndodh kjo gjë. Përpiqemi për blejmë diçka që nuk na duhet fare, me parat që nuk i kemi, për të bërë përshtypje dikujt që nuk e duam, por duam të bëjmë përshtypje. Dhe kjo krijon pra, në pamjet parë duket sikur do të na jap kënaqësi se e blejmë atë gjë dhe ja treguam dikujt, por më vonë gjejmë veten shpesh që nuk krijon kënaqësi, por sjell pakënaqësi, shton pakënaqësinë. Jakobi në letrën e tij në kapitullin 4 vargjet 1 dhe 2 shkruan kështu:
Nga vin luftrat dhe grindjet e ju? A nuk vin nga pasionet që luftojnë ndër gjymtyrët tuaja? Ju lakmoni, thot Jakobi, dhe nuk keni. Ju vrisni dhe keni smirë dhe nuk fitoni gjë. Ju ziheni dhe luftoni, por nuk keni sepse nuk kërkoni. Jakobi bën lidhjen e bukur të paknajsis me rrethanat. E lidh me rrethanat, pra. Ne ndjemi të paknaqur sepse ne kemi vendosur besimin tonë, shpresën tonë tek rrethanat, tek gjërat materiale të kësaj bote dhe jo tek Perëndia. Por ne e dim shumë mirë që rrethanat ndryshojnë, shpeshherë rrethanat ndryshojnë, por Zoti nuk ndryshon. Ai është i njëjtë dje, sot dhe për jetë. Prandaj besimi jon, shpresa jon duhet vendoset tek Perëndia dhe jo tek rrethanat, jo tek gjërat e kësaj bote. A jemi ne duke u lutur kur vjen pranganësia? Apo jemi duke u grindur me të krishterë të tjerë? Nëse ne nuk po lutim, nëse ne nuk po vendosim besimin tonë tek Perëndia me siguri që tek ne ka nevojë për të shqyrtuar, ka diçka brenda nesh që ne duhet ta shqyrtojmë me vëmendje. Dhe Davidi, mbreti David, në psalm të tij, në psalmin 139, vargjet 23 dhe 24, i lutet Zotit në këtë mënyrë. Davidi shkruan kështu: Më heto o Perëndi, thot Davidi, dhe njihe zemrën time. Më provo, thot, dhe njihi mendimet e mia. Dhe shiko, thot Davidi, nëse ka tek unë ndonjë rrugë të keqe, dhe më udhëhiq nëpër rrugën e përjetshme. Davidi i kërkoi Perëndis ta shqyrtonte, ta hetonte, të kërkonte zemrën e tij dhe t'i tregonte nëse ka ndonjë rrugë të keqe. Ne kemi nevojë t'i kërkojmë Perëndis na hetoj, na shqyrtoj. Edhe ne vetë ta shqyrtojmë veten tonë, por t'i kërkojmë ndihmë Perëndis të na tregojë që kjo dëshirë, ky mendim, kjo gjë nuk është sipas vullnetit të Perëndis. Dhe t'i lutemi Perëndis të na udhëheq në rrugën e përjetshme. Kemi nevojë për ndihmën e Perëndis në këtë betejë. Duhet lutemi, duhet shqyrtojmë dhe dëshirat tona. Dhe disa pyetje që mund t'ja bëjmë vetë son kur vjen paknajsia është që apo e vendosim ne shpresën tonë në aprovimin e njerëzve dhe nuk po e vendosim në sigurimin e Krishtit. Ku po e vendosim shpresën tonë? Nëse shikojmë ungjillin, lajmin e mirë, ungjilli do të na tregojë se ku duhet ta vendosim shpresën. Ungjilli do ta kundërshtojë pra këtë dëshirë nëse ne vendosim shpresën tonë tek rrethanat dhe jo tek Perëndia. Një pyetje tjetër që mund t'i bëjmë vetes. A jemi ne ndonjëherë të padëruar me paftësinë e tjerëve? Kur shikojmë pra që dikush është i paaftë në sy tonë, që nuk po bën gjëra ashtu siç duam ne dhe ne bëhemi të padëruar, mund t'i bëjmë pyetjen vetes sonë për të shqyrtuar veten tonë. Ungjilli përsëri do ta kundërshtojë edhe këtë. Dhe do të na kujtojë se edhe ne mund të jemi si ai i paaftë, por vetëm me forcën e Krishtit mund t'i bëjmë gjërat ashtu siç duhet t'i bëjmë. Nuk duhet lejojmë pra që të bëhemi të pakënaqur, të paduruar me paftësinë e tjerëve, por shqyrtojmë veten tonë. Ndonjëherë, ndoshta ne po mendojmë që ne meritojmë një trajtim më të mirë se të tjerët. Përsëri edhe këtu Ungjilli na tregon se çfarë ne meritojmë në të vërtetë. Ungjilli na tregon që ne për shkak të mëkateve tona meritojmë një trajtim ashtu siç Krishti u trajtua në kryq. Të torturohemi dhe të përballojmë pra gjithçka që mëkati kërkon, dhe në fund fare të vdesim, por Perëndia na jep hir dhe mëshirë. Ungjilli pra përsëri e konfronton një gjë të tillë, që ne të bëjmë kujdes që nuk meritojmë pra një trajtim të mirë. Nëse marrim një trajtim të mirë, le të jemi falendërues ndaj Perëndis. Nëse jo, përsëri të falenderojmë Perëndin, sepse meritojmë një gjë të tillë për shkak të mëkatit. Një pjesë e mirë e paknajsisë prandaj kalon kur ne shqyrtojmë pra dëshirat tona. Kur kërkojmë ndihmë Perëndis që të na hetojë, si Davidi bëri. Një mënyrë tjetër për të përballuar paknajsinë është që të mbushim zemrat tona me një pasion për lavdinë e Perëndis. Jo vetëm që ne duhet pendohemi nga qëndrimet mëkatare, por ne duhet i zëvendësojmë qëndrimet mëkatare me qëndrime të perëndishme. Tek Efesianët 4, 22, 24, Pali u thot
pra të krishterve, efesianve. U bën thirrje që të zhveshin njeriu në vjetër me pasionet e mishit, me dëshirat e mishit. Dhe jo të mbesim aty. Nuk mjafton që të heqim pra ato sjelljet e këqija, dëshirat e këqija, mendimet e këqija. Por duhet të veshim njeriu në ri të krijuar sipas drejtësisë së Perëndisë. Jo thjesht pra të largojmë qëndrime mëkatare, por vazhdojmë me qëndrime të perëndishme në mënyrë aktive. Zoti ka derdhur pasuritë e ti mbi ne, duke na falur mëkatet tona. Në ndritën e kësaj, arsyet për partnerësi tona, kur shikojmë pra sa shumë na ka dhënë Perëndia, kur e konsiderojmë këtë, arsyet për partnerësi tona bëhen të vogla, ulen fare, nuk kemi arsye për të qenë të pakënaqur. Por kundrazi, do t'jemi falendërues. Pra, kur ne jemi të mbushur me një pasion për të parë lavdinë e Zotit të shpallur, pakënaqësia që i ka rrënjët në egoizmin ton do të largohet tutje. Kur mendojmë për lavdinë e Perëndisë, kur mendojmë sa i shenjtë është Perëndia dhe sa i lavdishëm dhe sa shumë na ka dhënë ne njerëzve mëkatar, sa shumë ai e uli veten e tij. Në raste të tilla, pra që të mbushim veten me një pasion për lavdinë e Perëndisë. Së pari, ne duhet të përpiqemi të bëjmë mirë edhe kur nuk ndjehemi për të bërë mirë. Edhe kur nuk e ndjejmë për të bërë mirë një personi, sepse ndoshta na ka lënduar. Dhe në ato momente ne nuk duhet të heqim dorë duke bërë mirë. Kur jemi pakënaqur me dikën në kishë apo në familje, le të lutemi për atë person. Dhe nëse është një person i shpëtuar, le të falenderojmë Perëndin për shpëtimin e tyre. Nëse nuk është i shpëtuar, le t'i kërkojmë Perëndis që t'i shpëtojë. Le t'i kërkojmë Perëndis që ti këto persona ti bekoj. Kur nuk ndjehemi, edhe pse ndjehemi, nuk ndjehemi për atë person atë momente, sepse na ka lënduar, Ungjilli na tregon që ne duhet të jemi falendërues për atë. Dhe të kërkojmë të mirë atë personi. Dhe do të bëjmë edhe më shumë. Le ta shprehim falënderimin edhe më konkretisht. Ndoshta duke i dërguar atij personi një fjalë inkurajimi, një email, një letër, një diçka, apo duke i plotësuar një nevojë që ai mund të ketë. Le të bëjmë edhe më tej. Jo vetëm thjesht të lutemi Perëndis për të, por le të marrim edhe një hap më tej. Ungjilli na tregon që ne duhet të shkojmë edhe një hap më tutje. Le të bëjmë të kërkojmë të mirën atij personi. Pra, le të kalojmë dhe një nivel ekstrem praktik. Dhe kjo është një nga mënyrat më të mira për të zbutur zemrën tonë, kur jemi të pakënaqur me dikë. Tani, ne mund të themi që nëse unë po ndjej, pra kam këto mendime, ose këto ndjenje negative, kundrejt të personi, brenda meje. Nëse nga ana jashme, unë duhet përpiqem të them pra gjëra, fjalë inkurajimi, a nuk duket kjo një hipokrizi, sepse brenda jemi ndryshe, jashtë përpiqem të themi ndryshe. Jo, kjo nuk është hipokrizi si pas Biblës. Kjo është të disiplinosh veten për t'i bërë mirë të tjerve. Edhe kur ne nuk e ndjejmë, ne nuk ecim si pas ndjenjave, po si pas asaj që fjala e Perëndisë na ka zbuluar. Kjo është një luft kundër mëkatit. Ne kemi nevojë ta luftojmë mëkatin. Edhe në ato momente kur ne nuk ndjejmë për të bërë të mirën. Fjala e Zotit thotë bëni të mirën kurdo herë. Lutoni për armiqtë tuaj, thotë. Lutoni për ata që ju persekutojnë, që ju përndjekin. Dhe ne kemi një vlla apo një motër me cilin jemi pakënaqur, kur shkrimi na thotë që të lutemi për armiqtë sa më tepër. Duhet të lutemi dhe duhet të bëjmë më tepër për vllain dhe motrën në kishë. Është një luftë, luftë shpirtërore, dhe kemi nevojë për Perëndin, kemi nevojë për frymën e shenjtë që na udhëheq në këtë betejë. Nuk mund ta bëjmë dot vetë këtë luftë. Kemi nevojë për njëri tjetrin, thot fjala. Dhe prandaj duhet të kërkojmë të mirën e tjetrit. Bekimin e tjetrit. Së dyti, kjo është një mënyrë praktike pra, kur nuk ndjejmë për ta bërë të mirë tjetrit, le ta bëjmë të mirën. Mos lejojmë ndjenjat tona të udhëheqin, por të lejojmë fjalën e Perëndisë, atë që Perëndia na ka zbuluar. Së dyti, Bibla na thot që të konsiderojmë të tjerët më të rëndësishëm se vetja jonë. Tek Filipianët, kapitulli 2, vargu 3, Pali thot shu, mos bëni asgjë për rivalitet,
as për mendimatësi, por, thot, me përulësi, se cili ta çmoj tjetrin më shumë se vetë vetën. Shumë për nesh, ndoshta, e kam suar këtë vargë për mëndësh, e recitojmë këtë vargë, ja themi vetës, por, pyetja është, a e zbatojmë në praktikë, se mund ta dim shumë mirë, por, si e zbatojmë? A e zbatojmë dhe si e zbatojmë? Përse ti konsiderojmë të tjerët, pra të krishterët e tjerë, më të rëndësishëm se sa vetja jonë, mund të linë pyetja, për shkak se ata janë më të haftë, janë më të perëndishëm se ne, janë më të zgjuar se ne? Jo, nuk është kjo përgjigje. Është për shkak se ata janë zotrim i Krishtit. Krishti derdhi gjakun e tij për ta, për ne bashkë me ta. Dhe Krishti dha shembullin duke zbrazur veten e tij nga një mbret perëndij që krijoi gjithçka, e përuli veten. E përuli shumë më tepër se gjithë ne këtu së bashku, dhe u bë i përulur dhe vdiq në kryq për mëkatet tona. Prandaj dhe ne, duke ndjekur shembullin e tij, duhet i konsiderojmë të tjerët, duhet i pra më të rëndësishëm se sa vetja jonë. E tjetë duhet i dhe ndjenja jonë, ashtu siç ishte Krishti. Ne imitojmë Krishtin, Zotin tonë, në këtë rast. Jo se tjerët janë më të rëndësishëm, dhe janë më të mençur ose më të zgjuar se ne, por ata janë blerë nga gjaku i Krishtit dhe janë të çmuar në sytë e Perëndis. Prandaj dhe ne duhet veprojmë kështu. Shumica e pakënaqësive tona janë egoiste. Fillojnë sepse ne vendosim veten tonë përpara, unin tonë. Dhe ne imagjinojmë se ne jemi më të rëndësishëm se tjerët, ndoshta jemi më të perëndishëm se tjerët, kemi lexuar Biblën më shumë apo jemi lutur më shumë, por nuk është kjo. Çfarë Bibla na thot? Ne të gjithë jemi të njëjtë përpara Perëndis. Jemi të barabartë, jemi të gjithë mëkatar, dhe të gjithë kemi nevojë për hirin e Perëndis, për mëshirën e tij. Dhe Perëndia na thot që ti konsiderojmë të tjerët. Pra, që të mbushim zemrat tona me një pasion për lavdinë e Perëndis, ne duhet bëjmë këto gjëra që tham. Të bëjmë të mira edhe kur nuk ndjejmë për të bërë të mira, dhe ti konsiderojmë të tjerët më të rëndësishëm se vetja jonë. Një mënyrë tjetër për të përballur pakënaqësinë, kur vjen pakënaqësia, bëni kujdes me fjalët tuaja. Fjalët janë shumë të rëndësishme. Dhe ne kemi shumë shprehje pra, që fjalët, më thonë, vrasin më shumë se sa vret plumbi, apo shprehje të tilla, fjala vret shumë. Prandaj duhet të bëjmë kujdes me fjalët tona. Mënyra se si ne zgjedhim të flasim për pakënaqësinë tonë me tjerët, do të përcaktojë nëse pakënaqësia jonë do të përhapet apo do të shuhet. Atëherë, çfarë duhet të flasim? Çfarë duhet të themi? Pra, për pakënaqësinë. Së pari, bëni gjërat që tham pak më sipër. Lutuni për mëshirën e Zotit. Shqyrtojmë të shirat tona, të mbushim mendjen tonë me një pasion për lavdinë e Perëndis, për para se të flasim me dikë, le të bëjmë të tre hapat e para. Dhe çdo bisedë që ne duhet ta bëjmë, duhet ketë si qëllim që ne ose të rrëfejmë mëkatin ton, nëse ne kemi mëkat brenda nesh, ose biseda jonë të jetë planifikuar në një mënyrë që të ndërtojë tjetrin, ta ngrejë lart tjetrin, ta konsiderojmë tjetrin më të rëndësishëm se vetja jonë. Nëse biseda jonë nuk ka këto dy qëllime, është më mirë të mos flasim fare. Pra, kur të flasim e tjerët, letë mendojmë, ose të rëfej më katin, ose tjetë për ndërtimin e tjetërit, për ngritin e tjetërit. E para kjo. E dyta, kur të flasim me një antar tjetër të kishës, mos të bëjmë thjesht për të shfryrat e zemrimin tonë, për të zbrazur veten tonë nga ajo që kemi brënda neshë. Të flasësh rreth zhgënjimeve mund të jetë ndihmuese, por vetëm pra nëse qëllimi është për të rrëfyer mëkatin. Nëse qëllimi është që të kërkon një këshill tek tjetri. Ose pra, thamë edhe një herë, për një mënyrë planifikojmë për një përgjigje ndërtuese. Të përdorësh bisedën thjesht për të bërë tym ose të kërkosh afirmimin për pakënaqësinë tënde, vetëm se do ta përkëjsoj më shumë këtë gjendje. Nuk do të ndimoj. Pra,
kur flasim, kemi këtë qëllim. Së treti, të mos flasim me të tjerët për mëkatin e të tjerëve. Sepse ky është thashë them sipas Biblës. Tek Mateu 18, Jezusi u tregoi dishepujve të tij se si duhet vepronin kur dikush mëkatonte. Të shkonin, të flisnin vetëm për vetëm atë person përpara. Ta konfrontonte ai person që ka parë që ka mëkatuar, ta konfrontoi ai pari. Pa folur me të tjerët. Nuk duhet shkojmë të flasim lart të poshtë për të tjerët nëse nuk e kemi konfrontuar vet atë person. Përndryshe, është thashë them, përndryshe shkakton pra ndarje, përçarje, janë ato frytet e hidhura që mësuam. Dhe së katërti, kur flasim me të tjerët, mos përpiqemi të përdorim një fjalë këtu që është pak anglisht loboni, ose mos përpiqemi që kërkojmë mbështetje nga të tjerët për pozicionin ton. Sepse shpesh herë ne kërkojmë mbështetje pra për mënyrën se si ne i shikojmë gjërat dhe kur e bëjmë këtë gjë, patjetër që do të shkaktojmë përçarje në kishë. Patjetër pra që do të sjellë një problem. Mos ta bëjmë pra në këtë formë. Kur ne jemi të pakënaqur me kishën ose me të krishterët e tjerë, ne kemi një zgjedhje përpara nesh, ose mund të mbledhim zemrim akoma në zemrën tonë, mund të bëjmë thashë theme, mund të kontribuojmë për grindje, për ankesa, për përçarje në kishë, ose ne mund të lutemi për mëshirën e Zotit, mund të shqyrtojmë dëshirat tona, mund ta mbushim zemrën me një pasion për Perëndin. Ne mund t'i ruajmë fjalët tona, pra të bëjmë kujdes mënyrën se si flasim dhe t'i përdorim fjalët tona për të ndërtuar të tjerët në kishë, për të ndërtuar kishën. Dhe jo për të cilë përçarje, probleme në kishë. Pra, kur vjen pakënaqësia me një person në kishë, le të bëjmë kujdes se çfarë zgjidhim të themi. Tani do të shikojmë disa fusha specifike ku shfaqet pakënaqësia specifikisht në kishë, në trupin e Krishtit. Ka edhe fusha të tjera, por këto janë disa fusha ku tipikisht pakënaqësia shfaqet. E para është që dikush mund thotë që kisha nuk po i plotëson nevojat e mia. Ne presim pra që njerëzit në kishë të plotësojnë nevojat tona. Dhe po shikojmë, është një arsye zakonshme pakënaqësisë. Ndoshta ju jeni një antar i ri i kishës, një besimtar i ri dhe keni për ca kohë që vini në kishë dhe të tjerët nuk i kanë vënë re dhuntit tuaja, talentet tuaja, ju nuk po përdorini dhe po prisni pra që kisha t'ju sfidoj apo kisha t'plotsoj pra një nevojë tuaj apo t'ju kërkoj, pra ju prisni që dikush të vijë tek ju. Por ne kemi urdhërimin edhe nga vetë Zoti Jezu Krisht që thot duajeni njëri tjetrin. Dhe urdhërimi nuk është që prisni që të duheni nga të tjerët. Urdhërimi është për ne. Ne ti duam të tjerët. Nëse ne po presim që tjerët na duane, nëse ne po presim që tjerët na afrohen, ne duhet bëjmë të kundërtën. Duhet përpiqemi ne të afrohemi tek të tjerët. Mos presim që ata të vinë tek ne. Folja këtu që thot duajeni njëri tjetrin. Në Shqip ne themi është ata që janë mësuese din diateza veprore. Nuk është diateza pësore. Nuk duhet presim që tjerët na duan, por ne të shkojmë ti duam të tjerët. Dhe ndoshta kur ne shkojmë i afrohemi tjetrit, plotësojmë një nevojë të tij, do të shikojmë që ne do të përfitojmë shumë shumë më tepër nga kjo gjë, sesa të prisnim që tjerët të afroheshin të plotësojnë nevojën tonë. Prandaj le të bëjmë kujdes. Kur themi një gjë të tillë që kisha nuk më plotëson nevojat e mia, le të shqyrtojmë pra. Le të lutemi në këtë rast. Le të shqyrtojmë veten. Le të mbushim mendjen tonë me pasionin për lavdinë e Perëndis. Dhe le të veprojmë pra në mënyrë se si Bibla na thotë, duheni njëri tjetrin dhe jo të duheni nga të tjerët. Le të bëhemi aktiv dhe jo pasiv në kishë. Një fushë tjetër është që mua nuk më pëlqen ai person, është e zakonshme, nuk më pëlqen ai person apo ajo situatë. Ndoshta kjo ka të bëjë, mund të jetë thjesht çështje xhelozie apo rivaliteti, apo ju po shikoni që dikush po bekohet më shumë në një fushë të caktuar dhe ne bëhemi xheloz se pse ai dhe jo unë. Ose është një ndjenjë ndoshta parehatie, dikush sillet në një mënyrë që është komplet ndryshe nga ajo që
ju sillni apo që ju jeni mësuar të sillni? Si do të punojmë pra në këtë rast? Kur ndodh një rast i tillë që nuk na pëlqen një person nga mënyra se si ai vepron, nga mënyra se sillet, përsëri ne duhet mendojmë në dritën e hirit Perëndis për këtë person. Përsëri të zbatojmë ato katër hapat që pam, ato katër mënyra se si ta trajtojmë pakënaqësinë në rast të tillë. Të lutemi, ti kërkojmë Perëndis për maturi, për mençuri, shqyrtojmë veten tonë, kërkojmë pra për lavdinë e Perëndis dhe të përdorim fjalët me kujdes. Nuk do të jetë një gjë lehtë që ti duam persona të tillë që nuk na pëlqejnë, që sillen në mënyrë tjetër, por fjala e Zotit na bën thirrje ta bëjmë gjë të tillë dhe Perëndia përlavdohet në një rast të tillë. Kur duam dhe ata që janë ndryshe nga ne, që mendojnë ndryshe, i bën gjërat ndryshe nga ne. Një fushë tjetër që mund të jetë është që ndoshta ne nuk bijem dakord me drejtimin e kishë. Është më së normale një gjë të tillë. Ne nuk na pëlqejnë mënyra se si drejtuesit marrin vendimet, se si sillen. Nuk do të ndalemi shumë në këtë sepse ka shumë për të folur në këtë, ndoshta në predikime të ardhshme mund ta trajtojmë më hollësisht, por përsëri le të veprojmë ashtu siç kemi thënë. Në raste të tilla kur nuk bijem dakord me drejtimin e kishë, kur kemi mosmarrveshje, Bibla bën thirrje që ne si besimtar duhet i bindemi drejtuesve në kishë. Duhet lutemi për ta. Dhe në këtë mënyrë, ashtu siç e tham, kur vjen një rast i tillë, ne duhet lutemi të kërkojmë Perëndis për ndihmën e tij, për mëshirën e tij. Ne duhet bëjmë ato gjërat e tjera të shqyrtojmë veten tonë, sepse ne nuk bijem dakord me këtë gjë. Dhe duhet i bindemi Perëndis në fund fare. Do jetë gjëja më e mirë për kishën, për ne, për gjithë. Kur ne veprojmë ashtu siç Bibla na thot, pra ti bindemi drejtuesve. Mund të ketë mosmarrveshje. Mund të ketë probleme të vërteta. Por në fund fare, secili do të mbajë përgjegjësi përpara Perëndis për atë çfarë ne bëjmë në pozicionin ku jemi. Drejtuesit do të përgjigjen përpara Perëndis për veten e tyre, por edhe ne si besimtar, atje do të përgjigjen për atë çfarë fjala e Zotit na thot, çfarë ne duhet bëjmë. Ka edhe shumë situata të tjera ku pakënaqësia mund të shfaqet, ka edhe shumë mënyra të tjera, jo vetëm në kishë, por edhe në familje, edhe në punë apo në lagje, në çdo vend ne mund gjejmë shumë mënyra, gjëra për t'u ankuar, për të qenë të pakënaqur, nuk na pëlqen kjo gjë, na pëlqen ashtu, nuk na pëlqen kështu, na pëlqen ngjyra, pazem ngjyrë blu, nuk na pëlqen jeshile, ka mund të gjejmë pafund gjëra të tilla për të gjetur për t'u ankuar. Por ne duhet veprojmë ndryshe kur vjen pakënaqësia, kur nuk na pëlqen një gjë, kur gjërat shkojnë ashtu siç ne nuk duam. Dhe pakënaqësia shpesh herë është si ato mirazhet, ke dëgjuar për mirazhet në shkretëtir që shfaqen nga larg, duken si oaze me ujë dhe dihet që kur je në shkretëtir, gjëja kryesore që ka nevojë njeriu është të pi ujë dhe larg atje tej shfaqet një mirazh, duket sikur atje është një oazë me ujë dhe ata që shkojnë drejt ati oazi në Thojza, kur arrin atje, gjenë që nuk kishte ujë, por kishte rërë të nxehtë. Dhe etja shtohet edhe më shumë. Pakënaqësia të premton lumturinë. Premton se po u shfryve, po i zgjidhe gjërat në mënyrën se ti dëshiron. Ti do të ndjehesh më i kënaqur. Por në fund, ne do të ndjehemi më të pakënaqur. Kur ne i lejojmë pakënaqësinë, pra na drejtoj, na diktoj rrugën se ku do të ecim. Dhe do të ndjehemi si ato mirazhet që premtojnë shuarjen e jetës, por e shtojnë më shumë jetën. Dhe do të lodhim edhe më shumë. Do të raskapitim edhe më shumë ne, do të raskapitim edhe më shumë njerëzit rrotullnesh. Prandaj duhet ta trajtojmë pakënaqësinë, nuk duhet ta lejojmë që ajo të na diktoj, të na drejtoj. Por duhet veprojmë në atë mënyrë që Perëndia na tregon në fjalën e tij. Ne shpeshherë themi, sikur kjo situatë të ndryshonte, sikur ky person mos ishte aty, do të ishte ndryshe. Por kur situata ndryshon, kur ai person nuk është më aty, përsëri pakënaqësitë janë aty. Ndoshta edhe më të shtuara. Prandaj le të përpiqemi që të zbatojmë këto parime që mësuam sot.
Të katër parime janë shumë të rëndësishme. Të lutemi për mëshirën e Zotit, të shqyrtojmë dëshirat tona, të mbushim zemrat tona me një pasion për lavdinë e Perëndisë. Bëjmë kujdes për fjalët tona. Tek Hebrejt 13, kapitull 13, vargjet 5 dhe 6. Autori i Hebrejve shkruan kështu. Sjellja juaj, thot, të jetë pa lakmi paraje. Dhe kënaquni me ato që keni. Kënaquni me ato që keni, thot. Sepse vetë Perëndia ka thënë, nuk do të të lë. Nuk do të të braktis. Kështu, thot autori i Hebrejve, mund të them me plot besim. Perëndia është ndihmuesi im. Dhe unë nuk do të kem frikë çdo të më bëjë njeriu. Edhe qëndrimi ynë do të jetë i tillë. Të kënaqemi me ato që kemi. Të jemi falendërues Perëndis për gjithçka që na ka dhënë. Sepse meritojmë më pak, meritojmë më të keqen. Perëndia është treguar i hirshëm, i mëshirshëm me ne. Dhe premtimi është që Perëndia është do të jetë gjithmonë ndihmuesi ynë në çdo situatë. Në çdo moment. Ai nuk do të na braktis dhe nuk do të na lër kurrë. Le të falenderojmë Perëndin dhe t'i lutim atij. O Atë i dashur Perëndi, bekojmë emrin tënd Zot i dashur dhe jemi falendërues. Jemi mirënjohës për gjithë bekimet e tua në jetën tonë Perëndi. Ne të falenderojmë Perëndi i dashur për gjakun e birit tënd. Të falenderojmë o Zot që Zoti Jezu Krisht dha gjithçka Perëndi nga dashuria për ne mëkatarët. Ne meritojmë një dënim të tmerrshëm Perëndi për shkak të mëkatit. Por o Zoti dashur na është treguar një hir i madh, një dashuri e madhe, një mëshirë e madhe. Dhe të lutemi Perëndi dashur që kur të jemi o Zot të pakënaqur me gjëra të vogla Perëndi, me gjëra që burimin e kanë në egoizmin ton. Na ndihmo Perëndi dashur që ne o Zot në vend që të lejojmë paknajsin të përhapet në ne Perëndi. Na ndihmo Perëndi dashur që të kërkojmë ndihmën tënde për të bërë gjërat siç ti dëshiron Perëndi. Shqyrto Perëndi, heto zemrën tonë, mendjen tonë Perëndi dashur për të parë mëkatin brenda nesh Perëndi. Dhe na e trego edhe neve Perëndi. Na e zbulo Perëndi që ne ta braktisim mëkatin dhe mos lejojmë Perëndi që mëkati të shumohet apo të rria ty Perëndi dashur, i parrëfyer, i patreguar. Ti di gjithçka rreth nesh Perëndi. Ne kemi nevojë për ty Perëndi, sepse jemi të krijuar për te Perëndi. Na ndihmo Perëndi dashur që të mbushim mendjen tonë me një pasion për lavdinë tënde Perëndi. Të nderojmë emrin tënd. Dhe na ndihmo Perëndi që ta përdorim gjuhën tonë, fjalët tona, ti përdorim për të bekuar njerëzit që janë krijuar sipas imazhit tënd, për të bekuar ty Perëndi. Të falenderojmë Perëndi që fjala jote është e mrekullueshme dhe fjala jote na tregon Perëndi dashur, që ne nuk jemi vetëm në këtë betejë, që ti do të jesh gjithmonë me ne Perëndi. Dhe ti o Zot, do të bësh që t'ja dalim në këtë betejë Perëndi. Vetëm kur ne ecim sipas asaj që ti na ke treguar. Të falenderojmë Perëndi. Të falenderojmë për këtë dashuri kaq të madhe dhe lutemi Zoti dashur, beko gjithçka Perëndi që ti na ke dhënë. Beko çdo njërin Perëndi këtu, për nesh Perëndi. Që na ke pastruar me gjakun e birit tënd dhe lutemi për ata Perëndi që akoma nuk kanë besuar, që sot ta bëjnë ditën e besimit, sot të vendosin shpresën e tyre. Të vendosin besimin e tyre tek Jezu Krishti, si e vetmja rrugë shpëtimi, si i vetmi themeli fort në mes të stuhisë. Lutemi për njerëzit që janë këtu Perëndi që nuk janë shpëtuar, për ata Zot që janë larg, që nuk janë këtu, janë në shtëpitë tona, në familjet tona, apo në vendet ku ti na ke vendosur, në marrëdhënie të ndryshme, lutemi për ta Perëndi i dashur, që ti të kesh mëshirë edhe për ta ashtu siç patë për ne. Bekoj emrin e birit tonë Perëndi, dhe në emrin e cilit i kërkojmë gjitha këto gjërat. Amen.